Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Informacion nga jashtë, Egli u tregon banorëve memen që u bë për të në rrjet. Me sa duket Egli Tako ka parë çdo gjë kur ishte jashtë shtëpisë, edhe memet për të. Një nga momentet që u bë virale ishte një foto ku ajo krahasoi me një kangur për shkak të një pozicioni që kishte marrë gjatë një debati brenda shtëpisë. Tani që është rikthyer, Egli ka folur për këtë foto dhe me humor ka pranuar krahasimin. Aty kam ndenjt fiks si kangur, ka qenë lot, shprehet ajo. Me sa duket, ka marrë me sportivitet memen e bërë, por a nuk është ky një informacion nga jashtë?